Ish kryeministri Sali Berisha e ka konsideruar si kriminal elektoral antarin e KAS Ilir Rusmali. Sipas tij, ky i fundit po bën gjithçka që i kërkon Edi Rama në kombim të postit të avokatit të popullit. I njëjti skenar është përdorur nga kriminal elektoral Ilir Rusmali me urdhrat e Edi Ramës, i cili ndron të bëhet avokat popullit, është vepruar me dëmrim. 40 vota që të gjitha në çdo kriter ligjor të pavlefshme janë shpallur të vlefshme nga kriminali elektoral Ilir Rusmajli me urdhër të Edi Rams për t'i rëmbyrë mandatin Bedri Qypit. Natyrisht, ne do ndjekim çdo procedurë ligjore për fshi Strasburgu. Si pas Berishës, rruga e vetme për të siguruar zgjedhjet e lira janë protestat. Ndërkohë, si mënyrë për të mbuluar lirimin e ish-ministrit Sejmir Tahiri, e konsideroi arrestimin e ish-kryebashkiaku të Durrësit, Van Gjush Dako. Lirohet, pas kërcimeve serioze që i bëri Edi Rams, Sejmir Tahiri, arrestohet një lloj si romanit e Garcia Marquesit, Gjush Dako. Njoftohet arrestimi i tij 4 ditë përpara. E bën të për t'ia thënë mafian Dubai, apo pse e bën, ata e din. Por një mandat që përfitet 4 ditë rjesht, dëshmon se çdo gjë ka këtu po drejtësi nuk ka. Megjithatë, Gjushit një fjalë do i them. Shkove si ajnë vresht për kokë Sejmir Tahirit. Nga ana tjetër, kërkesa për komision hetimor është njën nga lëvizjet që pritet të bëjë Berisha për kundërshtimin e zgjedhjeve lokale të 14 majit.